Pup, more hosteria. Ce ai tu, sombre, pup? Pup. Ce ani pup? Unu cum ai pup, e te pup. Bun riplac, pup. Pa bui her hop, pup, me her. Cu e tu shku? Po shkoj qat liu, per atoj qat je. Ani, hai, shko, hai. Pup, po shkoj. Hai se qat je ki venin te. Ani, pup. Pup, e mëre, baba em, shpirtira me të post, që kam bonit ti, po që mëre në qa. E pup, te pup. S'ke mujt kore që tash po mënesh. Kaj shike bre, s'thirën ai kafe në ai dit? Valohi bre, kisha thirë, po nuk muaj. Valohi, bal, mara këm. Me pini kafe me ti. Valohi, pse me rejt, kisha thirë, po pyka është kësajde. Kua pyka? Shkaj noher. Shkaj noher? E me roka ohri jo ne, ku e di cili jo burrit, cili jo pyka? A shëm letë e ki me njëft, qaj që është pa brina, qaj është burrija.